Sparta, a më thu cilasht historia jote, si e gjete vetën në rrjetet sociale, në TikTok dhe u bëre e famshme, qëfar të ndodhi? Në vitin 2018 e kom instalu aplikacionin e TikTokut në telefon edhe e kom postu një video. 2018, a keni pasur atëherë zonja ju TikTok ajo? Jo. Tash i kanë gjitha, kështu që... Po bëj humor se asun nuk jam përdoru si madhë. Edhe masnej e kom postu një video edhe më ka duk aplikacionin shumë i papërshtatshëm edhe veç e kom... E kujton qka ka pasur ajo video? Se të thash me gjithë, po dhe janë edhe 1000 sa video zërë me gjithë. Kështë që një video jamja të folë me Zotë Bebës, shtu i thoi njerës, unë nuk i thëmë, po shtu i thoi njerës. Edhe që ajo mas ne i kishë pasi virali, unë e kom veqë e kom fshi aplikacione dhe që mirë mu me to, po se kom deaktivizu. Edhe në 2020, kërë bo pandemija, mos është kishim qa me bollë që atë rëhin e TikToku, bënë shumë mirëja përdorus TikTokut, edhe e instaluva prapë. Kërë po hi, që me po, kishë ku video virale, ishin hi shumë followers, ha kishin bo e sene, edhe thash, okej, po vazhdoj me postu, po prap nuk e kom pas atë idin që ndoshta ka me dojnë një video që ka me hec ma mirë se krejt, edhe ka me bo virale. Masne e kom vazhdu, me thonë prej 2020, ta është gati 4 vite për bojnë, edhe... Kanë hecë shumë videot mjatë, kryesish më kanë hecë videot që i kom bo qështu me Zotë Bebës, që më kom mendu që mundën me bo krejt njerësht, edhe më ka duke shumë normale, po mas ne i kom po që më kanë komentu edhe kanë tonë njerësht që jo së mundën, ma dinë është interesant, edhe okej, po interesant për njerësht. Mas ne i kom postu gjithë shka në app, kom postu pranks, kom postu të këndu, kom postu sene me Zotë Bebës, kom postu voiceovers. Kur kom postu me Po kjo qenë ka e veçantë? A mund është me mu përgjish me Zotë Bebës mu? Mani, këmë vazhdu qështu me TikTok, edhe bëjshë qështu video se, ne, Resol? Po, tani, shkoj virale edhe u puna virale me video të TikTokut. Unë me ndova në fillim ki veç i levis buzët se folë në i bebë. Jo. Po pre nga kjo loj talentit? Jo. Ka të rokë i kështu. Une nuk i thom talent. Pojnë diçka të dhëtë mukon kjo. Une nuk, s'poti, talent për mu nështë është me këndu ose me bu diçka ti tërsanet që jena mësu mi po, edhe mindi, edhe që jena paka shumë familiarizum. Po, që kjo mu nuk më doket, ta shë nëse ti e vlerëson që ashtu të faliminderit, ama... Ashtë një loj talenti, se unë deri sa smuj me bo, unë smuj kërkush e bo me si. Ashtë një loj talent, qka të si. Ton ditën mund Edhe me kënu? Po. Cilën kong e kënon mas miri? Ajt na e kënon. Po ti bre, kur qësë për më kujtohet. Kënona, jo të fmive. Jo, jo, atë nëj... Jo të fmive, se është interesant një kong të rriturve kur e kënon me këtë zonë. Qërë, dhe që pak se më kujtohet. Atë nëj do kuru ktheva prej gurbetit. Okej, kuru ktheva prej gurbetit. Nuk e di që ajo më rronë me në para. Vashën ti me shkova ta ta ko. Interesant.